Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në këtë konferencë me gazetarët të profesor doktor Sali Berishës. Doktor Berisha flet nga banesa e tij, ndërkohë që ne jemi në selin e Partisë Demokratike. Fjala për kryetarin e Partisë Demokratike. Ita, përshëndes ju të gjithëve në salë, përshëndes të gjithë qytetarët dhe qytetarët që ndjekin këtë takim në distancë timin me gazetarët. Sot jam para jush për të dënuar me forcën më të madhe qëndrimin brutal të Edi Ramës, i cili me zëdhënësën e ti që s'po përdor epitete, duke marë pushtetin e komisionit të mandateve, ekzekutoi në një akt antikushtetues, antiligjor, vendimin politik të kreut të krimit organizuar dhe narkoshtetit në Shqipëri, Edi Rams, për burgosjen e deputetit Ervin Saljani, nën kryetarit të grupit Partisë Demokratike, për rjedhoj antarit të kryesisë së parlamentit shqiptar. Ky akt që te i kalon edhe standardet e vendeve memoniste, tregon fytyrën e vërtet tregon ringjalljen në shpirtin dhe qenjen e Edi Rams të babai ti Xhelat Kristaq Rama, që urdhëronte në 10 gusht të vitit 1988 varjen në litar të disidentit Hafzinela. Ky akt prej Buracaku dëshmon se jo deputeti guximtar Ervin Saljani, por është Edi Rama i tmerruar nga krimet, lidhjet e tij me krimin, dhe urdhron shkelmim në kushtetutës, shkelmim në parlamentit. Unë sot gjithashtu dënoj me forcën më të madhe deklaratën e bastardit me tre mbiemra direkt kërcënimet e tij, bastardit të familjes Hoxha, kërcënimet e tij ndaj deputetëve të opozitës. Dhe i them këtij bastardi sikundër Edi Rams, edhe në veri të ngrihej nga varri, deputet të opozitës as nuk tremen, as nuk tuten, por janë të vendosur ta çojnë gjerë në fund mos binjen civile dhe betejnë për një Shqipëri pa narkodiktatur, për një Shqipëri të shtetit ligjor dhe zgjedhjeve të lira.
Në këtë kontekst, i them këti banditi të shndruar në ministër për biografinë e ti, shlirou nga inspirimet e diktatorit me satanik që ka njohur Shqipëria, sepse opozita dhe opozitarët do të japin ty vendin që meriton. Së treti, janë këtu për të bërë thirrje të gjithë deputetëve të parlamenteve lokale të bëjnë gjithçka në mosbindje civile për të shkurtuar ditët regjimit të drogës, krimeve monstruoze, të ftoj dhe njëherë të gjithë drejtuesit lokal dhe qendror të Partisë Demokratike në ball, të dalin në ball të revoltave dhe mosbindjes civile në katër anët e vendit. Tu faktojmë shqiptarëve dhe botës se diktatura në Shqipëri i ka ditë të shkurtra. Se Shqipëria sundohet nga grupi mafioz më i rrezikshëm qeveritar në Europë. Se shteti ligjor është zëvendësuar me kodin e mafjes. Se Shqipëria është vendi i burgosur politik dhe i përpjekjes satanike të mafjes shqiptare dhe ndërkombëtare për të shkatërruar opozitën e vendit. Në funksion të Edi Rabës, kryemafiozit të Shqipërisë dhe Europës. Se shqiptarët janë të gatshëm për çdo sakrificë. Për të votuar të lirë si qytetarët europianë, se ata do përdorin të gjitha ato mjete të ligjshme, proteste që kanë përdorë njerëzit e lirë kur janë përballë me regjime diktatoriale në Europë dhe në botë. Faleminderit. Tjetër gazetarëve. Mola Luku, Ora News. Zoti Berisha, ditën e sotme Bashkimi Evropian dhe Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë reaguar lidhur me protestën e djeshme në parlament, duke u shprehur se dhuna nuk është zgjidhje dhe se duhet i riktheheni dialogut. Ju si komentoni deklaratat e tyre dhe a do të ketë ndonjë mundësi për komunikim? Unë shpreh qëndrimin tim. Në këtë rast theksoj se ditët dhe vitet në burg Tervin Salianin janë një akt akuz ndaj të gjitha atyre që mbrojnë regjimin, narkoregjimin e Edi Ramës. Se për çdo njeri të lirë, çdo njeri të lirë, vitet rinore në burg të një deputeti, pas ekzekutimit të tij janë gjëja më e rëndë që mund të ndodhë në një vend. Por në këtë rast, përgjigja ime është kjo. Ervin Saljani
pati kurajon qytetare, pati përgjegjësinë politike të denoncoj me dokumenta, me regjistrime të gazetarëve investigativ, se vëllau i Fatmir Xhafs, i dënuar në Itali për trafik ndërkombëtar droge, si një rrezik pra për rendin dhe sigurinë e Republikës Italiane. Jo vetëm që nuk ekstradohej, jo vetëm që fshihej në Vlorë, por trafikonte tonelata drogë në nënburojnë e vullaut të ti minister. Unë besoj se denoncimi Ervin Saljanit nuk ishte vetëm në interes të shqiptarve, por ishte njëkohësisht interesin e qytetarëve të vendit fqi Italisë. E vërteta është që pas këtij denoncimi, Ervin Saljani, Geron Xhafa u paketua, u ekstradua në ora 6 të mëngjesit të asaj dite në burgjet e Italisë. Pra, Ervin Saljani bëri një detyrë, jo vetëm ndaj shqiptarëve, por ndaj partnerëve dhe miqve tanë për të idetit. Ervin Saljani bëri një detyrë edhe ndaj partnerëve tanë për të oqeani, atyre që besojnë se shteti ligjor është një etikë për një demokraci, atyre që besojnë se lufta kundër krimit organizuar dhe drogës është vendimtare për ligjin, rendin dhe zhvillimin. Natyrisht, nuk bëhet fjalë për ata që nërmoren grushtin e shtetit kundër opozitës shqiptare. Diberisha Ardit Hoxha, Eurojus, ditën e sotme, ju bën fakte cekët pak gjatë fjales që parashtruat, por ka një procedim dhe ndaj 24 deputetve të Partisë Demokratike, të cilët për pos faktit që rrezikojnë përjashtime afat gjata nga parlamenti, ndoshta do duhet përballen edhe me procese gjyqësore apo edhe me drejtsinë. Si e shikoni këtë lloj vendimarrje dhe a mund të ketë një përshkallëzim akoma dhe më të madh të aksionit të opozitës në parlament, pra më shumë se sa ajo që pam dje me djegën e karrikeve? Ardit, të gjitha këto janë akte të një regjimi kriminal i lidhur kokë këmbë me krimin dhe drogën, në të cilë kërkon të shuaj zërat e opozitës. Ju garantoj se opozita ka zbritur në shesh dhe gjerën përmbush e misionit saj e vendosur për çdo sakrificë. E vendosur për qendresën më të fuqishme, ajo nuk tërhiqet.
Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Në fakt, në momentin e vendimit gjykatës apelit, pra pas këtij momenti në deklaratat tuaja, i keni kërkuar ndërkombëtarve që të reagojnë, sepse kjo heshtje e tyre merrej si një lloj mbështetje ndaj qeverisë së kryeministrit Edi Rama. Ndërkohë, në menisjen e aksionit të deputetëve të Partisë Demokratike, ambasadat kanë reaguar ditën e sotme. A do i marrë parasysh Partia Demokratike edhe në vijim deklaratat e ambasadave në Shqipëri për mos pasjen e dhunës, jo vetëm parlament, por edhe në teren? Do i marrë një parasysh? Partia Demokratike ka respekt për partnerët nërkomtarë, por ka respekt edhe për popujt e vendeve partnere të cilët sa hargjinën pa një padrejtësie, japin përgjigjën e tyre të merituar, cili do. Kjo është dhe përgjigja ime. Në qofë se unë, vërtet, në fjallën time, kërkova që të mos heshtin para dhunës politike që është forma më e egrë dhunës. Para burgosjes të njeriu, i cili, edhe njëherë, nuk mbrojti vetëm interesat e shqiptarëve, por edhe qytetarëve të Bashkimit Evropian, për aq sa ç'është Italia një vend kryesor i Bashkimit Evropian. Por, edhe për aq sa administrata e Shteteve të Bashkuara dhe vendeve tjera është e interesuar për luftën, për prerjen e lidhjeve të politikës me krimin dhe luftën kundër kriminalitetit. Natyrisht, unë jam i vetëdijshëm për fuqin e jashtëzakonshme korruptive, siç është faktur të narkoshtetit, të kreu të narkoshtetit, por prap interesat s'mund t'i korruptoj. Thirrja ime kishtë bënte me interesat të përbashkëta, me vlerat përbashkëta që ne ndajmë me partnerët, po se cili përcakton qëndrimin e tij. Zoti Berisha, ditën e djeshme, deputeti Edi Paloka në një prej komisioneve parlamentare ka deklaruar se do të kërkohet komisioni i së vërtetës për të zbuluar lidhjet e politikës me krimin. A mund të na jepni më shumë detaje, çfarë është kjo ky komision, Zoti Berisha, dhe a ndikohet ky komision edhe si pasoj e mosbindjes civile në parlament që ju keni iniciuar me deputetet tuaj? Përshëndetje, Osman. Në qoftë se lexon një të pestën e njënës nga dosjeve të nga 4-5 dosjeve të paraqitura deri sot, apo po të marrim këtë të fundit të asaj që hyri në zhargon dosja Balla apo Toyota Yaris, ju konstatoni aty se lidhjet e politikës me krimin, lidhjet e qeveritarve, gjerët e Edi Rama, e gjykatësve, prokurorëve, policëve, janë tragedia dhe drama më e madhe e shqiptarve, janë një rrezik i jashtëzakonshëm në potencial, jo vetëm për shqiptarët në Shqipëri, për rajonin, për Europën dhe më gjërë. Kam kohë që unë
shqyrtoj, analizoj, mendoj për këtë problem. Dhe i garantoj shqiptar dhe partnerët ndërkombëtar se ka vetëm një zgjidhje për t'u dhënë përgjigjen e plot ati Everesti të zi të lidhjeve të të mërshme me krimin nga Edi Rama e poshtë të kësaj administratë dhe këti shteti, dhe kjo është një truth commission me prani edhe të përfaqësuesve partnerëve ndërkombëtar. Kemi fatin e vërtet që tashmë jemi para zbulimit të zi më të madh të shekullit për sa u përket lidhjeve të politikës me krimin. Atëherë, çfarë do bëjmë? Do lejojmë që këto lidhje të pasohen nën tokë, mbi tokë, dhe të përcaktojnë të ardhmën e këtij vendi, të rrezikojnë rajonin dhe Europën, apo me një komision të vërtetës do presim këto lidhje për të shpëtuar kombin shqiptar, shoqërinë shqiptare nga kthetrat e tmerrshme të krimit që kanë ngërthyer, krimit qeveritar dhe jo qeveritar që kanë ngërthyer atë. Pra, ky është një zotim para shqiptarëve. Shqiptarët do lemeritën, do lebetitën, kur të ndigjojnë të vërtetuara këto lidhje. Edhe njerë i informoj se nga 60,000 telefonat kodur në Europë dhe në bot, 15,000 kanë qenë në duart e shqiptarve. 8,000 prej tyre në duart e zeza të pushtetarve shqiptar në Shqipëri, nga të cilët 73 në duart e zeza të Edi Ramës dhe punojësve të tij në kryeministri. Pra, jemi këtu. Çfarë do bëjmë? Do heshtim? Do ulim kokën? Apo do qëndrojmë të palkundur në mbrojtje të interesit të qytetarëve shqiptar? Kjo është arsyeja sepse ne kërkojmë komisionin e të vërtetës në parlament dhe kudo. Si Top News. Ju, po ashtu edhe deputetët e tjerë të Partisë Demokratike, jeni shprehur tashmë kundër bojkotit, kundër djegjes së mandateve, por sot është dita e dytë që deputetët e Partisë Demokratike të opozitës po bojkotojnë komisionet parlamentare. A është ky një qëndrim i dyfisht i Partisë Demokratike dhe çfarë do të ndodhë me Partinë Demokratike? Do i bojkotoj komisionet, do e bojkotoj parlamentin, apo do të ketë përballje siç është kërkuar nga një pjesë e deputetëve edhe në mbledhjen e grupit parlamentar? Në qoftë se themi se nuk ka bojkot, është fjala për të përhershme. Këtu është fjala, prandaj jemi plotësisht brenda normave tona statutore. Besoj se unë ju përgjigja pyetjes suaj. Nëse do i referohemi edhe deklaratave të disa deputetëve ditën e djeshme pas aktit të djegjes së karrikeve, është shprehur që koha e fjalimeve të bukura ka marrë fund. Çfarë do të ndodhë me 7 tetor? Veprim, veprim, veprim. Enkel Gjangoli, Klan News.
Tashmë është e qartë që ju keni hapur dy fronte aksioni në parlament, por edhe me protestën që do të zhvilloni më 7 tetor. Por çfarë do të ndodhë në 8 tetor, 9 tetor dhe në vazhdim? Do jenë protesta të përditshme apo do jenë protesta të përjavshme, duke qenë se ju keni thënë që do zhvilloni protesta të qëndrueshme dhe të vazhdueshme? Së pari, nuk janë dy fronte, është një front. Është një front, këtë ta kemi qartë, dhe ky front udhëhiqet nga organet drejtuese të Partisë Demokratike dhe nga grupi parlamentar i saj, kryesia e me radhë me radhë. Pra, ajo që keni pa dje në parlament është pjesë e qëndrimeve të Partisë Demokratike. E vërteta është, ja u them këtu, që kur jashtëzgjedhjeve të lira Shqipëria paqë dhe stabilitet nuk do ketë. Zgjedhjet e lira janë kushti gjitha kushteve për paqen, stabilitetin, kushtetutën dhe ligjin. Çfarë mund të flasësh? Si mund të flasësh? Kur këtu kushtetuta është dhruar në një letër pa vlerë, që Edi Rama e përdorë si leckë për këpucët e tij. Çfarë mund të flasësh? Kur drejtësia është dhruar në një zyrë të Partisë Socialiste, kur qytetarët shqiptar, duhet të presin 14.6 vite për një proces zgjedhor, për një proces gjyqësor, për shkak të reformës Luvllahutin, George Soros, Luvllahutin. Të pyesun ju, të dashur qytetarë shqiptar, a meritoni ju, si të gjithë qytetarët europian, si të gjithë qytetarët e botës, një proces civil të drejt, ligjor, çka do thot brenda fateve ligjore të caktuara. Unë u them këtyre zotrive që mbrojnë dështimin kolosal me reformën korruptive të drejtësisë, se në vendet e tyre, kur procesi zgjedhor civil nuk zhvillohet në fatin ligjor të caktuar, pala që pa ditë shpallet fituese. Apo shqiptarët konsiderohen si kavje, sepse korruptorët Ludhe Vllahutin dhe George Soros do të bënin eksperimentin e dështuar. Na thoni, a meritojnë shqiptarët një proces të drejtë ligjor? Apo një prokuror speciale që funksionon e tëra mbi bazën e lidhjeve të saj me krimin dhe kontrolin politik të Edi Ramës? Pra, kam vetëm një kërkesë: mos mbroni dështimin, sepse kjo merr nuanca
jashtëzakonisht të papërshtatshme. Shqiptarët, një lloj, si qytetarët e tjerë të Europës, dhe të botës, meritojnë procesin ligjor. Unë ju garantoj ju, se qytetarët shqiptar, gjatë diktaturës, në procese penale janë trajtuar me ligjet e diktaturës, por proceset civile kurrë nuk kanë pritur. Nuk kanë pritur 14 vjet, as 10 vjet, as 8 vjet, as 6 vjet, as 7 vjet. As 4 vjet. Si është e mundur? Si është e mundur? Çfarë korrupsioni të mërshëm është ky? Çfarë diskriminimi është ky që u bë qytetarëve shqiptar? Nuk janë kavje, janë qenje njerëzore. Është vend antar i Këshillit Evropës, është vend që aspiron integrimin në Bashkimin Evropian, është vend antar i NATO-s. Të marrin përgjegjësinë ata që u angazhuan në këtë mega aferë ndërkombëtare korruptive dhe i shkatruan sistemin fragil të drejtësisë një kombi. Duhet të këmgull të këpjodja që bëra. Pra, protestat do të vazhdojnë dhe në 8 dhe në 9 kështu me radhë, dhe me të ndojenë protesta të përdiqme apo të përjafshme? Do të jenë, nuk mund të them as përdiqme, as përjafshme, por të vazhdojshme gjerë në rikëthim në votës lirë, qeverisë teknike dhe votën lirë shqiptarve. Zoti Berisha, dhe një pyetje të fundit, Anisa Kadesha, Televizioni Shqiptar. Ata që ju quani opozite, opozitës këtë periudhë ju kanë akuzuar se keni një pakt të fshehtë me kryeministrin Edi Rama, përmes së cilit Rama merr mandatin e katërt qeveritar, ndërsa ju me aktet e mosbindjes civile justifikoni humbje në zgjedhjet. A keni një koment në lidhje me këtë akuzë? Faleminderit. Papagaj të Edi Ramës. Thjesht papagaj të Edi Ramës, po unë kam bindje se shqiptarët tashmë kanë kuptuar se çfarë janë këta thjesht papagaj të ati që u hedhë nga një copë ushqim në kafaz, asgjë tjetër. Është koha e bashkimit me të gjithë opozitarët. Ftoj çdo qytetar. Unë e kuptoj se sot ka njerëz të lodhur. E pse jo do të raskapitur? Sepse kanë pritur 11 vite. Por ka një problem. Këta qytetarë dhe qytetarët duhet të kuptojnë se ne jemi në diktaturë. Se diktaturat me vot nuk largohen. Nuk largohen me vot. Largohen me lëvizjet fuqishme popullore e cila krijon kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndaj dhe i ftoj të bashkohemi dhe i garantoj se kjo kalpsirë mafioze që qeverisë Shqipërinë do ketë rezultatin që patë partia e punës parallë se asaj madje dhe më të vogël në vitin 1992. Por mos harroni se jemi në kushtet të një diktature. Dje u betue hajdut i mandatit të Himarës Tavo, dje një mafioz u emrua në Himarë në një kohë kur qytetarët e Himarës e votuan masivisht kundër, vetëm për të mbështetur vjedhjen e pronave
nga Edi Rama dhe organizata kriminale e tij, qeveri dhe bandit. Këto ishin dhe pyetjet, doktor Berisha. Keni diçka të fundit për të shtuar? Ju falenderoj. Dhe njëherë ftoj demokratët dhe demokratët, të gjitha strukturat e Partisë Demokratike, të gjithë këshilltarët drejtues të saj, të vazhdojmë betejën e nisur, gjerë në rikthimin e votës së lirë të shqiptarëve. Një kauzë drejt duhet të mbrohet me çdo çmim. E vërteta, mbrojtja e vërtetës kërkon sakrifica dhe shkakton dhimbje. Por triumfi i saj është triumfi i njeriu të lirë, triumfi i shpresës dhe i besimit të qytetarëve në të ardhmen e tyre. Faleminderit. Faleminderit, shihemi në konferencën e radhës.